Të ndërruar vëllezër dhe motra, jam i bindshëm që secili për ju e njeh. Është imam në xhamin Sultan Murat në Shkup. A dini për këtë bëhet fjalë? Mashallah. Pra, bëhet fjalë për hoxhën e nderuar dhe të mirë vjohur, doktor Zekeria Bajrami. Doktor Zekeria Bajrami është pothuajse gjithë sa herë i gatshëm për të na marrë këtu në diasporë, për të na vizituar neve, ju në Zvicër, neve në Austri, Gjermani, që më do, sa herë i bën ftesa. Unë për veti kam shumë provojë të bëj me këtë hoxhë, sepse sa herë ja kam bërë ftesën, asnjëherë nuk ma ka refuzuar. Edhe gjithë sa herë ka shënduar besnik. Allah e shpërbet në shala, dhe unë ma shumë nuk të zgjavi dhe të djavi fjallë në hodisë ndërruar doktor Zekeria Bajrami që gjithë para juve, Allah e shpërbet në shala. O të dhe vahë Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa usalli wa usallimu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi ajma'in wa man ittaba'a hudahum bi ihsanin ila yawmiddin Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina amma ba'd يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله Inna Allahe Azizun Hakim, sadat Allahu Azim. Të dashur vëllezër, hamdi dhe falënderim, lutjet dhe adhurim i takojnë vetëm Zot të Pashoqë Allahu Dhul Gjelal, i cili shumë të mira në ka dhuru, ndërsa më e mira e të gjithë atyre të mirave me të cilat në ka begatu, dhe kurora e të gjithë të mirave që në ka dhuru, është ajo që në Islam në ka udhëzu. Salate dhe selam edukatorit tonë suprem pra Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, përshëndesin familjen e ti të sinqer, shokët e ti besnik, paqja dhe mëshira Allahu qoftë mbi të gjitha ata të cilët pasojnë rrugën e pejgamberit deri në ditën e kiametit. Njashtu ju përshëndesin edhe juve me përshëndetjen islame, me përshëndetjen e banorëve të xhenetit, me përshëndetjen më të bukur që ka njofëzia, për shëndetja jo më është selam, pra paqë, andaj, Esselamu Aleykum wa Rahmetullahi wa Barakatuh. Vëdhezër të ndëruar, shfrytëzër rastin që të falenderojmë organizatorët e kësaj tribune madhështore, hoxhallarët që kanë ardhë nga jashtë, e në veçanti ata që janë prezent, që veprojnë, kontribojnë në këto vende, nga se ki gjemot është i atyre hoqëllarme që jam këtu pari, na jemi vetëm misafir, dhe ne jemi ata të cilët duhet të përsërisin fjallet të cilët ato jo thonë juve gjithmonë, dhe të mos më ndoni se ka ardhë një hoqë prej dikund dhe do të na thotë diqka qka se kemi ndëtu prej hoqëllarve tonë, astihen. Ne shemë dhe kemi në Kur'an këtë, Allahu të gjërënë të bëgja e rëgjullum min aksal me dinë të jesë a, kale e kaumi të bjur mërselun, mërselin. Erdi një njeri prej larë, të një popull dhe ju tha, o njërës dhe gjonë një këtë që keni me vetë. Pra obligimi jonë, moral, fetar, njërëzor është që të themi, Allahu të shpërbler ata që kontribojnë në të troje, që kanë lonë vendlidje, kanë lonë familje, kanë lonë dashamirë, kanar këtu që t'i kontribuan, që t'i kontribuan për të din dhe juve t'ja spjeguen fejen, pra ata që punojnë me ju edhe juve, Allahu ju shpërblet me gjenet. Njashtu, shfrytëzoj rastin të falenderoj vllau, Haxhi Hilziun, udhëhecin e radio pendimit për
shpërndarjen e davetit që ban Allahu me atë në xhenet tash problem. Të nderuar, na kemi shumë nevojë për bashkim islam. Kemi nevojë për ndihmën ndaj një tjetrit, për nasihat ndaj një tjetrit, për forcim të moralit të një tjetrit, për shpjegim të fes një tjetrit, për dashuri ndër vëllezërore, por dashuri vëllezërore islame, jo ai vëllezërim bashkimi që ishte në kohën e komunizmit, që na thoshin vëllezërim bashkim, e në gjuhën e atyre që kishin shpik këtë fjallë që nuk ishte real, nuk ishte vërtet, në gjuhën e tyre për e them, ata thoshin bratsko jedinsko, për grishin ishte bratsko ubisko. Vllaznim bashkim nuk ishte, ishte vllaznim shkatrim. Me gjitha do të dashtë Allahu Gjellal që atë zgjedh të largon prej neve, e të frin era të demokracis në thojza, por edhe mo nuk e kemi shiju liri edhe të vërtet, nga se liri e vërtet është në islam. E Allahu Gjellal i ka kriju njerëzit prej një nane dhe një babe dhe ka thonë ja e ju dhe nasë, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. O njerëz, ju kam kriju prej një babe dhe një nan, ju kam dha fise, qytete, kontinente. Për çka është bën kjo? Kjo është bën për të njohë njerëzit mes vete dhe për të ndihmuar mes vete, jo për të luftuar, por për të ndihmuar. E sidomos musliman duhet të ndihmohen mes vete, duhet të bashkohen mes vete. Allahu Gjellal, vel mu'minune, vel mu'minat, i ba'aduhum awliya u ba'd. Besimtarët dhe besimtare, muslimant dhe muslimanet, janë dashamirë të një tjetrit. Ata shumë e du një tjetrit, por që se nuk e du një tjetrit, që ka sallallahu alaihi wasallam, tha, la ju'minu ahadukum hatta yuhibbe li akhihi ma yuhibbu li nefsih. Nuk e ka imanin e plot, dhe nuk ka besimtar i vërtet, një njeri që nuk e donë për vëllahun e vetë, ata që e donë për vetë vetë. Pra dashuria jonë qëtura, kusht të zonët me kompletim të imanit, dashuria në vëllazronë, e duar një një kjerë. Pra vëzër të dashur, dashuria vërtetot në shumë forma, një prej tyre është ke mëru në bilma aruf, e urdhërën një kjetëri në punë të mira, në mirësi, ku e në haunë anil munker dhe endari nga e keqë. Pra këtu bim nuk ka që të qëllim, përveç e të mësojmë nga dini Allahut, të ndihmojmë të mira, të pengojmë të keqër. Kjo është obligimi jonë dhe në këtë formë vërtetohet dashuria jonë vëllazërore. Ne në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe në sahabët e ti kemi urnek. Kemi urnek në nëzansët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilët ato e kanë pasur urnek vetë pejgamberit. Në katë kjane në kumfi Rasulillahi, usvetun hasene, ju në pejgamberi, në të dërguarit, keni urnek të mrekullushëm. E ata që i kanë patur mësus, ata që i kanë patur edukator, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa janë ngritur, në qëfar nivelli janë ngritur në dashurin në vlazrore, ka shumë shembi dhe shumë raste, unë për ilustrit dhe ta përmendi vetëm një, me ndoj se dhe tjetë mjaft për ju, lezër të dashur, në luftën e Bedrit, u plagosën ca musliman. Një djali ri kishte marrë një ibrik, apo një bukal uji, dhe jo qonë kushtarëve të plagosën. Dhe ja që njoni të afrojtë, lojdashën kur në thë, pipa kur, a i plagosën. Në shkretin të bedin, në temperaturë të lartë, orë që të hetë ishë nevoj me pi ujo kur. Ja afroj ujin, thë, pipa kur, thë, me i sharetë ja boni, thë, e pja vlau tim, sa i është marrën di plagosën. A i ka më të e për nevoj për uj se sa unë. Ja afroj ati kjetrit, asaj nuk piju, i boni me shenjë, tha, ati kjetrit, vlautim. Kështu që i eci djaloshi 12-7 të plagosur, asë njoni nuk piju uj, duke janon rendin vlauve. Kur kalujte i pari, kishtë ndrujit. Shkujte i dyti, edhe i kishtë ndrujit. Kështu që të gjithë kishtë ndrujit. Në atë moment, rend një pas një, dhe ujim beti ndorë, asë njoni nuk e piju, duke janon rendin vlauve. Subhanallah, kjo pra, kjo është islam. Këto kanë qenë shëllëtyre islamit dhe të dashuris ndër vazhërorë. Ne sot a jemi në këtë shkamë, ne sot a jemi në gjendje të sakrifikojmë nga vetja diqë për vlaun tonë, apo e kanë marë këtë
shprehi, apo këtë praktik e kanë marrë të tjerët. Ato të cilët kanë qenë kur shumë larkë kësaj, sot e në bërë, dashamirë të një një tjetërit, ashtu si porosit e musliman. Pra, kushën ato shembull marrën jehudit. Si kanë qenë jehudit? Një shembull, një ilustrim. Në kohën e Musajt, a.s. ishte qenë një grua plagë e varfë, dhe s'kish pas kur gjome vetë. I thotë Hazreti Musës, o pejgamberi Allah, kur bisedojsh me Hazreti Musës, ti thush që të ma mundëson që dikush nga të pasurit të ma dhuron një dele, a diq një lopë, a një dhijë, që edhe unë ta kem një pikë qumsh, ta kem një pikë dhalë, se verë, s'ka me që ta habukë. Musa a.s. harojtë, duke bisedu me Allahu Mujallal e harojtë, dhe Allahu Mujallal dhe Musa, ke marë një emanet, dhe po o zotë ti më harojtë, ti edin të mshefte dhe të dukshme, unë këm haru nga knatsia, duke bisedu me Allahu, ke haru Hazreti Musa. Allahu Mujallal dhe Musa, asaj platës ti thush, lutja i të është pranu, por vetëm me një kusht. Çdo ditë kur të ngrihesh në mëngjes, kur ta bësh lutjen e mëngjesit, siç ne si ne që kemi namazin e sabahut, dhe ata kanë pas lutje të mëngjesit, ta kur ta bën lutjen e mëngjesit, le të thotë o Zot, e kam një fqi fukara si kur unë. Unë të lutem o Zot, fqiu tim që është fukara i varfur, që japish dy, e mund të më japish një. Tha që kështu në thotë, kështu në bën lutje. Kthehet Hazreti Musa, plaka e pyta, Musa si që ndronë puna, tha alhamdulillah, lutja i të është pranu me një kusht shumë të thjeshtë. Tha ha, do t'i lutesh Allahu për çdo ditë pas lutjes së mëngjesit, do të thush o Zot, fqiu tim e pja ty, e mu më jetë një. Shqyqen her plaka me habi, tha qka Musa? Tha do t'i lutesh Allahu për fqin ton t'i jetë dy e ti ta jetë një. Tha, o Musa, unë nuk mund të duroj fqyjim të ketë dy e unë një, por ma mi dhe të rinë pa hiqë, unë e dhajë. Zdu, nuk e du një, joj. Unë e një, a i dy, jo së mund të ashoj, së mund të duroj. Ma mirë qëtu dhe të vuj dhe duroj, se po ishja një në kese dy e unë e një. Kjo ka qenë shprehi, ka qenë tradit e qifudve. Ndërsa e muslimanve e pa, me ilustrim, se si kanë qenë musliman. Pra muslimon dhe ti rikthehen, fesë vërtet, Kurani Kerimit, dhe në përmes të Kur'anit, dhe në përmes të sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të edukohemi dhe si musliman të dashurohemi dhe të afrohemi dhe të ndihmohemi nëse duhur të kemë imanin e vërtet, imanin e plot dhe ndihmën Allahut nëse duhet të kemë vete, duke ndihmur dinin Allahut. Dini Allahut nuk ka nevojë të ndihmohet, ai është garantuar, por duke ndihmuar vëllezërit në Islam, duke i afruar musliman, duke i afruar njerëzit në Islam, jo vetëm muslimanët vëllezër të dashur, na kemi një obligim me tjerë, ne kemi por obligim që Islamin t'ja afrojmë edhe tjerë, ne si musliman në diasporë, ne si musliman në Perëndim, o kudo që gjendemi, kemi por obligim edhe tjerëve t'ja afrojmë Islamin me urtësi. Të kujdesimi për mos islamin e tyre, të kujdesimi për muslimant të cilët nuk janë praktikante islamin, për muslimant të për rinit tonë që hargjën kohën në për kazinë, në për punë të ndyta, dhëtë të gajlosemi, andaj kështë obligimi jonë. Pra vëzër të dashën, Allahu Gjellal shumë qartë në Kur'an thotë, wa atesimu bi hablillahi gjemi'an, wala të farën. Ka puni të gjithë për gitarin Allahu, pra për ti, për Kur'an, për sunet, ka puni të gjithë dhe mos u ndahë. Mos u ndahë se ndasi ka dështim, në bashkim ka forcë dhe shpëtim, ku atëse mu bi hablillahi gjemi'an, u ala të fadhatu. E pastaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në shumë hadithe në ka këshullu dhe në ka porosit, mirë po, nëse ne marim si parim këtë, porosit kuranor, dhe një parim dhe një porosit tjetër e cila para kësaj ka zbrit në Kur'an është registru dy, pra neve na mungojnë vëzër të dashur dy parim, dy porosit kuranor, në munges të tyre na mbesim mrap, në munges të tyre ne jemi të coftuar, në munges të tyre ne mund t'jemi të hidhëuar me zbet, në praktikimin e tyre dy parimeve
ne do të ishim musliman tje. Ashtu si që gjithë të parë, ata nuk ka ranë nga qilë, vëllahi, ata musliman të parë nuk ka ranë nga qilë. Madi ka pas të e tyre që i kanë pi alkoholit, po kër e kanë pranu islamin në bo musliman bura, që si haron historia, ka pas të e tyre që fëmine vete ka voros të gjallë në tokë, po kër e ka pranu islamin është registru në histori, dhe ku përmenin ato bura dhe i përmenin mendjenja, dhe me krenari, pse? Se ata i kanë zbatu parimet kuranore dhe ato pejgamberike. Parimi i parë kuranor cili është të ndërruar, imperativi numër një kuranor është ikra bismi rabbik. Lexo në emën të Zotit tënd. Lexo dhe Allahu mos e haro. Ndërsa ne shqiptarët jemi dalë në dy tabor. Disa e kanë marrë leximin, kanë lexuar, por Allahun e kanë harruar. Disa Allahu në adhurojnë në besojnë për lecimin shkencën e kanë haru. Asa jo palë aske nuk kanë shkëtu. Por me shkëtu, pra duhet me lecu, dhe Allahu në adhuru, dhe Allahu në besu, dhe Allahu në mësme kundrështu, dhe Allahu në mësme hidru. Pra e këra e visë në rapi. Kushti pa, i dyti pra, a i të përmenë. Wa atësim mu bi habdi lafi gjemihan, wa la të faraku. Ka puni të gjithë për litarin e Allahu. In tërsu Allah e jënësurku, po i thebi ta të dalëkum. Allahu në gjelarë thë, po që se ndihmoni Allahum. Ne njerë kuptojmë se Allahum nuk ka nevoja i të ndihmohet të statë firullah, por nëse ndihmoni dinin Allahum, edhe dini Allahum është i garantuar nga vetë Allahum në gjelarë, po është i garantuar, pra nëse ndihmoni muslimonin që ta afroni në din të Allahum, që Allahum në gjelarë muslimon dhe qartë ka thonë në Koran, fe idha të vëllejtum i stedh din kaume nga i rekon, thume lale punen, thalekum, nëse ju ja këtë një shpinë në kësaj feje, këtë feje dhe ta pranun njërës tjerë që dhe tjenë matë mirë. Pra në fillim kushe pati islamin e patën arabët, pas të arabët u halitën, u qoroditën, kalme islami të kurdët, Salahuddin e Jubi që lëre në mesë gjithë l'aksa. Pas të edhe ato dikur u bon të raki, kalme islami të Osmanlit, e përhapër islamin në barë huzën në Tokso, deri në Balkan, deri në Evropë. Pra, islami ka njerëzit e vetë, islami ka njerëzit e vetë, por njerëzit nuk kanë këtër shpëtim përveç islami. Pra, islami ka njerëz, por ne s'kemi këtër din përveç islami. Islami nuk humbër nësë unë kam deviju, por unë humbi nëse islami në kom harru. Andaj, dhe kemi zbashku, lezët të dashur, që të shpëtojmë në di botë. E sidomos, në këtë aspektin, ku këtu bim dhe këtë tribun, qëllimin e ka që të jemi zbashkë, të ndihmohemi, ka nevoj të ndihmohemi, vëdhezër të dashë, ka nevoj të ndihmohemi një tjetëri, e si të mos, kur është në pyjtje islami, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, lauhet Allahu bika rëtruna wahiden, lekane leke hajru minet dunja ve ma fiha, po që se ti bohën shkaktar që dikush të pranon islami, po që se ti bohën shkaktar që dikush të falë namazit, po që se ti bosh sebet që dikush të alen alkoholi, po që ti bosh sebet që dikush të vëzohet, Allahu të shpërblen më të tërës se sa, me qenë gjithë du njoha joqa, me dhënë sadaka për hirtë Allahu, një njeri që më bosh kaktuar për uzzimin, e një njerut, ka meritat e Allahu më gjelalë, më të e përse aj që gjithë du njoha mund të jetë sadaka, pëse? Aj që jetë sadaka, e ka shpëtu në du njoha, aj që më bosh kakt për uzzim, a e ka shpëtu për nahire të bosh kakta, shpëtimi vrenë pre Allahu, uzzimi vjenë pre Allahu, por se vetë mund tjese njëriu, njëriu mund tjese se vetë në udhë të hajri, e për dashurinë e vëzore, për dertin e muslimonve, në përgjithësi, pa marë parasysh, islami nuk njënë vend geografikë, lezër të dashë, islami nuk pranon rrës, islami nuk pranon dasi në aspektin e gjuhës, islami pranon vetëm një parim, ajo është e inë tina indë Allahi lë islam. Feje pranuar të Allah është islami, inë me minu në ikhua, besimtarët janë vlezët. E besimtarët kër janë vlezët, si ka përshkrujt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë inë me minine fi të wadihim, wa të rahumihim, ke gjesedin wahid, i dhe shteka min hubodhon, i shteka sa inë në adha. Shembulli muslimarëve është si kur një ndërtes, e cila mban një tullat njëna tjetërën e mbaj, drujt e mbaj njëni tjetërin, muslimat e sikur një trup, muslimat e sikur një trup, një pjesë e trupit të i kujt i dhem, nuk i mbjën si i gjithnatën, pse s'ke fjetë brëva, më ka dhim të gishti kamës,
Po gishti kokës në fund, si një fanat. Çka ka ti me atë? A janë një trup? Subhanallah, a janë një trup? Po, gishti duke të larë, po është në një trup. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë men lan yahtad bi amri almu'minin fa laysa minhum. Ai që nuk kujdeset, ai që nuk gajloset për musliman, ai nuk është nga rradha e tyre. Musliman në rrugën e tokës sot janë në një gjendje katastrofale. Ne lutim Allahu xhelal, kudo që gjendet musliman, Allahu ju ndihmon. Vëllezër të dashur, na nuk kemi mirë njohës ndaj Allahu xhelal. Së pari duhet të kemi mirë njohës ndaj Allahut për këtë rahati që ne e shijojmë, për këtë sigurim që ne këtu jetojmë. Këto e them me plot sinqeritet dhe kjo është bindja ime, dhe jo vetëm këtë rast e them, por shumë në shumë raste në diaspore kam thonë, duhet keni falënderues, mirë njohës për këto troje ku jetoni, mos e të proni, jeni mirë njohës me argument se në troje tona shqiptarë, duke fillu prej Shqipëris, Kosovës, Macedonis, Preshevës, Malici, ku jetojmë ne. Nuk i kemi ca të drejta i jetojnë ju si muslimon në të trojtë. Atje në ndonun hijabin në Kosovë botun, kundra mbulesës dhe mësim besimi. Ndërsa këtu në Zvicër, në disa kantone, praktikohet mësim besimi. Këtu në diaspor, në disa vende, si që është Austria, mësim besimi në përshkolla, Ministria Arsimit pagun arsimtarët, Bashkia Islame i zgjedh arsimtarët, Ministria i pagun. Pa kur fanë ndërhyrje, a ministritë tona edhe mon nuk e shofin tudhës që të fusin London e fejtë. Në Macedonijë e futën London e fejtë për bygje, kur e paon ata tjerët, se ata tyre nuk kanë interesim për mësim besim, e largun mësim besimin, se nuk qenë ka me ligjë dhe me kushtetu. E largun, e dipse, se po e mësojmë le fejtë. Subhanallah, mi po ne vazhdojmë ta mësim fejtë, po e të jonër se mësim besimi në troje tonë, aty ku jemi autokton, aty ku jemi të parët, aty nuk ka mësim besim, ndërsa në diaspor, po, aty nuk, aty ndalohet mbulesa, ndërsa në shësa vende në diaspor, femna tona, bia tona në fakultet, mund të shkojnë me mbulesh, mund të shkojnë në shkohë, me priashtimi, por me shumit, pra, këtu, ka jetë, demokraci, apo të thënë tolerancë, jetë më të mirë se në shumë vende ku jetojmë ne. Po si, edhe si kur të mos kishë, edhe si kur të mos kishë, nuk është e barabartë me ato ku jetojmë ne atje. Atje duhet kese shumë, shumë dalim në të drejta tona prej këtyre vende. Mirë po ja, kështu pra, duhet të thënë që duhet jemi të urë, duhet jemi të sinqerë, duhet jemi mirë njohë, duhet jemi ërnet, dhe të jemi shëmbëtyr në urcin ton që atyre të mbese lakminja edhe të thot, pse këto jonë kështu të drejt? Pse ki punëtor jonë është kuj drejt? Pse ki e qonë vjen në termin të caktuar? Pse ki nuk e harqon kohën në vakë punës? Pse ki nuk e merë të huin? Pse ki është të principiel? Kjeti dhe thot e ti pse? Se ki është musliman. A që është islamja? Pra dhe të jemi shëmbëtyr, ërmer i mirë për islam. Nga se ju jeni ambasadorat e islamit në të tërë. Po vëlezër të dashë, se këtu, para një kohë, ka pas një tradit, mund kanë të rëgu, madi që një rast e kanë pa, diku në ditë, po kom haru në cilin vend, që në parkin e kanë zirë zarzavati, pat një gjona, speca, rush, bostan, me një vend i kanë zirë, e ka gu qmimin, e ka gu kutin ati, peshojën vagën, kalon njëri, e matën, i lemparet, shkonë. Këtu edhe mo ka mbjetë, ka konë shumë për pak e kanë radhu, nuk e ditë që, ju mund të adhini ma minë. Subhanallah, e këtu kështu kështë e qenë. E tash, i thash njoni, tha është da këtu që ashtu të ka qenë. Tha edhe mo e praktiko, një konfua me svite bëllë. Thash le të vina di ku jetëm le edhe vagën se në qenë. Me gjithë gajde, fa Allah se gjinë, më shko shko provohë. E tash ne, a jemi shëgëtyre islamit? Apo jemi negativ, pra i kemi për obligim që ne këtyre të lomë si qelë me urtësin tonë, me moralin tonë, me interesimin tonë, me pastërtin tonë, se këto që i posedon Evropa të lezër të dashër, këto cilësi pozitive, këto e qënë kulturë, këto e kanë kulturë, pra pastërtia, kulturë, të këta është kulturë, të e në është ditë, të e ne pas të ti është fejë, po valla,
E të hurë shatrën iman, pas të ti është gjysë e fejtë, pa pas të ti smundë, asë në masë të bojsh, asë të jetësh, gjysë e fejtë, pra të ne është din, të ne është fejtë, e këto është kulturë. Termini, ora, të këto është kulturë, të shkosh në termin të caktuar, të ne është din, të ne është fejtë, mirë po të ne amohet termini, jo, jo përdojshë. Neve në duhet ora vetëm për imsak edhe për sizirë. Edhe për thirë e zonë. Një gjerman kishtë ardhëtje, një iri kishtë ardhëtje të ne, edhe në sabah ngrihet, e shumësut ngrihet sabah heret, ata po flenjë. Kur ngrihet, dikur tha ju, kur qohet, e bura? Tha ne, dikur qohet, kur të nga delë qumë. Mirë, më volë tha jo, hani ka fëtjarë sabah dhe thënë, po, po kur e keni kohën, kur të nga hafën? Që ti ka drega, dikur do me pushun pak, dite e gjatë, tha jo, a pushoni ditën? Sa po, si jo, e kure kemi korë, kur lodhemi? Që të jetë bimë, pushoj? Në bramje, tha, po kur fleni, kur nga vinë gjumi? E nëzori orën, tha, mbajnje orën, tha, se këtu s'ju dufka juve, bajki për sërandi. Po, termini. Allahu në gjelatë të ne terminin e ka shumë të shenjë, ka thonë, uel asri. Uel asri betohen në kohën. Betohet Allahu në kohën, në termin. Andaj një djallosh një, një ditë u vanu, kishim një takim, unë kisha qitër pun, unë e dole atë shkoj, tha hoqë, unë e erë, tha shu vanu, dhe djallu në kam pun. Tha hoqë, po sabër, dhe tha, ju në emë soni sabri. Tha shu, o zotë, ti e ka kap vel asri në fund. Po ti e ke marë vel asri në fund, a një në fund të duhet të uas, tha u bisabër, dhe këshimdojnë më dëri, anë fillim të vel asri, ti e ke haru fillim, ne ke kap mbarimin, kjo nuk është durim, thash, kjo është dembellëk. Pra dembellëk, po vlezër, jo, dembellëk nuk ka në islam. Po Allahi nuk ka dembellëk në islam. Pra, e kam fjallë, gjdo gjësen, gjdo lëviz, gjdo cilësi, që në diaspor është kultur, të ne është tim, të ne është fejë. Pra, kër e kemi lënë fejën, e kemi humë krejtë, e kemi humë që do buskat në mjekët. Andë e kanë pytë Muhammed Iqbali, një filozof i shtuar, kur a i ka bëjt një literatë për islamin, jo në mahnit anglezët, që e ka spjeguar islamin si që është, ka thonë njërë, e kam një pyti. Tha, ha, pse muslimon të mbetën mbrapa? Mbaj si është kitë dini. Tha, muslimon të mbetën mbrapa se e lanë fejë. Ha, ha. Tha, po pse këto qiret kanë përparu? Tha, se e lanë fejë. E, muslimon të kanë mbetë mbrapa se kanë lënë fejë, ato qiret kanë përparu se kanë lënë fejë. Tha, si mundet? Po muslimon të kanë lënë fejnë, kanë betë mrapa, se kanë lënë fejnë e ikrëpismë, e kanë lënë fejnë e pasërtimës, e kanë lënë fejnë e aktivitetit, e kanë lënë fejnë e shkollimit, e të bashkimit, dhe kanë betë mrapa. Ndërsa ato tjire të kanë lënë fejnë që i kanë dalu kë isha të shkollohet. Jo ka gjejë libra, e i ka burgos, e jënë shliru nga feja e të kanë përparu, pra dalimi shumë i mathë. Andaj sa, mirë ta, kjo feja ju në tha, ka dhe një gabimi, a ka stakë sërua. Feja nuk mund të kese gabimi. O dhe dash, na i kemi do njerës janë hëtu. O është bre, ju kemi mbrit doktoraturë, magistre me fakultet, pëse ve nuk i ndroni do ajetet kuroni? E, amame, subhanë Allah. Po ki kuran ka orët bre Allahu të gjelani. Ne dhëtë t'i rikthehemi kurani, jo ta reformojnë. Ne dhëtë t'i rikthehemi kurani. Dini tonë original. Andaj kërë piti, tha, ka dhe një të metë, tha, stakë firullat. Islami nuk ka të metë, tha, kushtimisht, po thëmë vetëm një. E cila është ajo? Tha, musliman tjërë e metë e islam. Musliman tjërë në kësëllëki i islam. Musliman nuk jam pastyra e mire islam. Unë nuk duhet t'jem pesimisht. Unë jam shumë optimist me ju, kur flasë para ju, në këto vendë, i një të bugjit kinume. To mos e dojnit islami nuk ishi darët, por ka disa tjerë që janë jabonjin, që janë të hujnë në islam. Njëri thash një gjanë i tri, thash në përqenë, thash një shumë gjanë i mirë, e i urt, e i menqur, thash me namaz si ke punët, të hoqë, krejtë sportet i kanë provu veç namazin jo. Dikush kujton se të është sport, a ti gjithë në ti thash bëmba, a ja ke fillu me u falë, no? A ke fillu me u falë, për i kohë e kisha lutë, e ishin që ti në korrit, në gusht, në bisej dhe sipër, ta që a fillove të fale, ta hoqje po më vendosa me diqka, e kom lomë tja filloj për vitë tri. Kështu pra, japon qitë i hujnë islam,
Ne kemi nevojë për ta këshilluar njëri tjetrin, o vëllezër të dashur, dhe duke mos pas parasysh se dikush do ta akuzon. Dikush do thotë mrapambej. Një vajzë re jona u ka mbulu edhe ka dish shkon dashën, e ka ndarë, i ka thënë ja kështu smuq me ardhë dashën. Pse? Se ne e prish dekorin, na thonë ato tjere dhe djetë pas ka një mrapambej. Po, dhe kjo është akuzë, subhanallah, shi që fa akuzë e mbuluar. Një vajzë tjetër e mbuluar në një dashën, e pyta e tjetër, mos ka dhe një vdekje në familje, se vetëm në vdekje mbulohen ndarë, e ndarë se të banë. Pra, ne kemi shumë një bëngjit, shumë të hujë në fejë. Mirë pa, elhamdulillah, që rinia jonë ka fillu të kuptonë, dhe nuk duhet shumë e shumë ato në ngeca keqë të ndëgjonë. Ata që bëjnë shpifjen dhe islamit dhe muslimonve, shumë të mos jo merë logarinë atyre, për këto dhe t'ju të regoj një rast. Një herë o dhezët të ndëruar dhe motrat të respektuar, një herë kishin pregatit një garip me bogara me hip kejë në shkamba djenarë. E ishin paratit të konkurojnë disa djelmosha të ri. Edhe janë pregatit gati, edhe fillojnë. Kur në gjitën kepit, kur në gjitën shkëmbit lartë, ndryshon koha, fillon të murmuron, fillon të fepton, fillon të bjen shi, me furtun, me erë. Komisioni vendosit të ndërprekë. Edhe filloj të thotë, e njërës ndarëni se rezik është hip një tashën këtë kohë. Ndarëni se koha nuk ashe përshtashë. Njoni e ndërgjoj u ndarë. Tu për ti të të ndalëni, edhe qitri u ndalë, edhe qitri u ndalë, njoni po vazhdojnë. E ndalë, moraj po vazhdojnë edhe mritja kemë në artë, në krije, e kapi flamurin edhe erdi. Kur e, tha urnoni, tha nore ti që rezikove, more, tha, ne të thushin ndalë, të janë shishe, tha qka, a isë kishë ndi. Tha qka, qka? Aha, tha, po kisë pas ka ndi, po për qatë kishë ndri. Së kishë ndi, dhe njëherë këtë më bërshohë. Njoni thot, e ka pa një gjonë të ri, falë namaz, ha, a u paske po haqi, ha, u paske po hoq, ha, e shep një bajs të mëruar, ha, baba, a baba të ka detiru, a mos e ki burin fanatik, mos e ki burin brapa mbetë, e ta shkëtët me bo, me ngu, me hekshamin, jo, me hetë, me vazhdu dheri në fund, se aj që vazhdon, e fjart e huja, nuk i ndëgjon, aj fiton, arrin aj, aj arrin dhe aj e kryn, obligimi dhe e merë fitimi. A ne vëzër të dashur, që të mos më lodhim se u ka po bajdi bile me ndru, në radh ishte Hoxha Efendiu Kalaja, po për disa arsije e bo një ndrim që ajtje se në vendin tim atje, hajr isha Allah, e për këtë hajr që të regoj një rast. E dini, apo? Masin kesh një e dini, ato që e dini pra me të kalzojnë atine që se dini. Apo? Amon, unë e marrë vërë që i dini, apo s'pe e kalëzojtë. Ju e dini në sërëdin hoqë, kështë në e dini që marrë që ka t'ju kalëzojtë, thanë po, thanë po, që ka t'ju kalëzojtë, kishë zdritë. Gjumon kjetër, hipi gjemat, ato e këshin bodë, dhe i thona se dini. Kishin gjursi, thanë gjemat, sot e dini që ka t'ju kalëzojtë, thanë jo se dini, masi se kini mësu, tha, s'keni për ta mësu. E, taksira, të bini. E që ka pojmë mërë, tha s'podon hoqo me kalëtru, tha t'ja pojmë shërë, t'ja pojmë me hile, ha? Tha di thonë, disa e din, disa se din, edhe i pa tjetër t'kalëzon. Kur i bojë në gjërëzi, tha e din, i shka do t'ju kalëzoj, tha po, hor, disa e din, e disa se din, tha shumë mi, ata që e din, SMS-i ju krypë. Pra, vëzër të dashë, gjdo punë në islam ne i thomi në fund hajë në shafë. Kjo është qështje e kadetë. Ne besojmë në kadetë. Dhe përgjeta sajë që kadesh Allahu, ndryshe nuk bëhë. Ne besojmë në kadetë. Kjo thonë tri vetarë që të disa herë përdorin një fjarë, thënë rastësishë. Rastësishë. Nuk ka në islam punë rastësishë. Por krejtën me caktim, me kadetë. Allahu e ka bo kader që ti dalsh me një vend, takojsh me një shok. Allahu e ka caktua e shë kader, nuk është rasit, s'ka rasit. Njonin her një profesor nga tregonte laika, i komunist, herët atër, nga tregonte hoxhadarët, tojnë kaderin, ta nuk ka kader rast të ndodhe. Njonin kishë hit të ndronë qereminët, e kishë pas nalë shpinë, edhe kishë të rëshit preja gjë, edhe vjenë. Në rrugë e kishë pas shpinë, po bashkë kur vjenë e vjene, kishë kanu një kerë me bakë. Edhe i kishë ranë në bërë, në bëjë bërë kishë.
edhe kishtë bëtu. Kishtë orë qenë rastisht, mos kishtë kalu raba me barë, a ishte mbi. Po aje raba me barë, bashkë të herë ka kalu rastisht, jo, Allah e ka caktu, që ti thot ati edhe nëherë të fitri për kjermin dhe mbahu minë. Se nuk t'jen raba sa herë të përdu. Pra, kader, andaj, hajë, në shala, një mbret, pe kështë pas me këshiltar shumë të menqër, dhe për shdo rast, kur mbretit i ndohë të diçka i aprishke qefin, këshiltari menqër, thojke, hajë, në shala, minë, hajë, në shala, ja spikon, të zoti ka deshë. Njëherë hajë, në shala, s'ja bon qefin, ama hajë në të kalon, edhe një ditë dalë në mëgjëti, edhe mbretit i bjem një gurë dhe ja qëronë sili. Kure pa këshiltari, tha i, tha, e vrave sini, tha shkoj sini, tha mbetar me një, tha hajë, në shala, tha qka hajë, une me njësi, tha ti lunë me mu hajë, a një kjo hajë, tha, me erë një të këtë budohë më shini, ki tha, më provokon mu, tha, mbidhë në burë, kure marën e të gjandar të që në burë, të e këti krije, tha hajë, në shala, hajë, tha hajë, në shala, qëfar hajë, në burë, hajë, në shala. Vinë kohë mbreti përsëri djenë me gjujtë, a djenë malë hinë thejë pak, a djenë, unë i kam pa vëllë, i kam pa me si debatit në Australi një gjithë e jetë. Ama ata nuk afrohen, të shkojnë t'i jasë, thoi ne, këtoj ato neve në logaritin të jetë. Me të vërtet, disa që jënë malë, jënë matë butë se disa që jënë qytetë. Vallah, ta shkarë në qytetë, modernizum, kryetarë, preministra, generala, të muslimanë, matë të jetër se njërëzit e jetë. Andej, e zonë dalë në të njërëzit e egre kapin mbretin, a mbreti atyre kishë pas ditë lingje, dhe kishë pas një zakon për ditë lingje, ta therë një kurban, ama pitegrive. Pitegrive. E marë një aqën, kur ja qënë mbreti, të në qënë, baba mbreti e gjetëm një, duhet të bënë kurban. Kur e pa, o, sa po jo, ali unë i me mua, po me njësi, sa nuk banë kurban. O, e dhe të shonjë, shkoj me një qitë. Shkoj në gjeni tjetër e lirojnë këtë, kur e lirojnë, tha subhanallah, tha ta kisha pas sinim, kishku kryen. O, tha, aj, mërë po delin me hinë që majnë. Tha shkoj një mërë bingje, tha subhanallah, më patë thonë hajë, ishallah, po një me mdur hajë. Kur e bingë, tha ha, baba mre, tha mërë e pitha, unë e tha të burgosa, më ta më me mdur hajë, tha ha. Tha vallahi, mësë këtë ta kisha pas edhe syni kjetër, tha më shkoj kryet, para syni shpëtova kryet, tha elhamdulillah, hajë ishallah. Tha, këtë e kam qarë, ama ty kur qovan burë, ha, ti tha hajë ishallah, kjo jo të jesë më djetë të më, ha, ta, shumë e qarë, ha, tha mësë isha konë burë, kisha konë me ty. Mësë shakon, mund për shakon me ti, këshin shumë të ima që i ne kryet mu. Burgosja i me ka shkëtu, elhamdulillah. Ti ka shkëtu si një qërë, mund ka shkëtu burgosja. Hajë, inshallah. Pra, gjithë punët në islam, inshallah, hajë, ne kështu. Për shdo e rrasë tomi, hajë, inshallah. Edhe, këto lëshime, nëse ka lëshime, të themë. Une, në thashe dhe organizatorë, edhe ato me mirësie, pra nuk, se, në tarme, inshallah, nëse Zotin abashon, ne dëshirojmë që e dërkëllore që keni këtu, edhe ato t'i angazhojmë, ne dimë që ato i kanë dohën se që ato me lu, këto kanë qërë që ne dhe t'vim pak pasi, po na këshim dashqë edhe nga dërkëllore që jënë prezent në diaspor, edhe ato të dalin edhe ne t'unë të ndëgjojmë, jo vetëm atat në ndëgjojmë, edhe ju t'i ndëgjojmë edhe në përvende të ndryshme, jo vetëm në përgjami, dhe Zotin inshallah në bashkojmë në të mira. Allah në është përblenë, inshallah, lusim Allah në gjelarë, rinin tonë në islam, ta u zonë, leshve tonë të jetë të lumëtër dhe shëndet të plorë, të varëfëri tonë Allah të pasuronë, të sëmurit tonë të shëronë, të burgosurit tonë të lironë, mbarë muslimonëve në ruzë dhe toksarë Allah të lihonë, zulmë kjarët me zvete të shkatëronë, nga azabit gjehnemit të nashkotonë, në gjendet të firdaos të gjithve të nabashkotë. E kam një pyjtje, a jeni lëvo? A jeni mërzitën? Allah i shkoj lefti në shama, bëni duatë për ne për ju, edhe njëherë, Zotin Gjennet në bashkoftë të gjithë, me Gjennet i shkoj lefti, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.